Një nga hetimi vazhdon. Dhe ne nuk e dim se ka se ka jeti mora. Po një nga arsyet që unë si jurist mendoj pse po zvarritet arestimi Ilir Beqajt, është sepse janë parashkruar disa nga veprat penale. Pra, Spaku ka marrë 3 vite e gjysë për një dosje që ne patëm zbërthyer nga jashtë, pa hyrë fare brënda. Pra, ne i patëm dërguar Spakut mjaftushëm argumenta, duke e ndjekur këtë punë nga media. Mendoj Spaku që ka pas mundësi të intervistoj njerëz, ka pas mundësi të mbledh dokumentacione, ka pas mundësi të përgatisë një dosje shumë me tepër kapacitet se ç'kishim ne për shkak të aksesit që ata kanë informacion, por edhe specializimin që kanë. Dhe ju ka marrë 3 vite e gjysëm. Gjatë tyre 3 vite e gjysëm, janë parashkruar disa vepra siç është shkelja e barazisë në tendera. Pra një nga akuzat tona është që ky koncesion është dhënë pa konkurrencë. Kjo është vepër penale. Kjo bën më njëherë përgjegjës drejtues të ministrisë, duke filluar nga ministri. Në momentin që kalon afati, kodi i procedurës penale i parashkruan këto vepra. Parashkrim do thotë ti nuk i ndjek dot më. Pra edhe nëse konstatohet që ai e ka shkelur ligjin, nuk e ndjek dot më për shkak të sa koncepteve të cilat quhen siguria juridike.